Selamu alikum. Të nderuar miqtë e emisionit Impact, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë emision. Unë quhem Flutur Akasa dhe do të jemi në këtë emision për të diskutuar një temë disi delikate. Do të flasim pikërisht për aksidentet rrugore, por jo vetëm, do të flasim dhe për ato detare, duke qenë se jemi akoma në stinën e verës dhe mund të themi që plazhi është akoma në kulmin e saj. Gjithsesi, duke marrë shkas edhe nga aksidentet e fundit që kanë ndodhur si në rrugë, por edhe në plazh ku një shtetas i huaj pak ditë më parë humbi jetën, ne kemi të ftuar persona specialist që do të na flasin më tepër rreth kësaj çështje për të mësuar diçka më shumë. Të ftuar në studio kemi Demir Osmani, ekspert i sigurisë rrugore. Faleminderit që pranuat ftesën tonë dhe mirë se keni ardhur. Faleminderit për ftesën. Gjithashtu Doriana Abazati, gazetare e Kronikës. Faleminderit për ftesën. Atëherë, zoti Osman, çfarë po ndodh në fakt me aksidentet rrugore? Në fakt, bilanci i aksidenteve ka qenë më tepër, janë përgjakur goxha rrugët e Shqipërisë me pak janë nga këto aksidente. Çfarë po ndodh? Përgjithsisht muajt korrik, gusht dhe shtator janë muaj në cilët numri i aksidenteve rritet 20 deri në 30% në raport me muajt e tjerë. Arsyeja është sepse në Shqipëri gjatë këtyre muajve kthehen shumë emigrantë, vinë shumë turistë në përbrigjet tona. Ka lëvizje disi më tepër. Gati dyfishohet numri i mjeteve që vinë në Shqipëri, po dhe lëvizshmëria, qarkullimi i qytetarëve rritet shumë. E natyrisht, kur shtohet numri i mjetësh, kur ka lëvizje në të mëdha, qytetarët bëjnë gabime më shumë. Dhe aksidentet rrugore përgjithsisht janë shkak i gabimeve njerëzore. Cilat janë këto shkaqe që çojnë, domethënë, flasim për shkaqe realisht që bëjnë nga njerëzit, po kush janë ato që janë më të prekshme, që preken, që janë të përditshme, gabime që mund të bëjnë nga këto njerëz, por që janë të përditshme që dhe që ne, domethënë, përpara do të bëj një sqarim të vogël, në të gjithë botën ndodhen aksidente rrugore. Është edhe brenda një viti në botë humbin jetën rreth 1.2 milion qytetar. Historia tregon, studimet tregojnë që në vendet janë të zhvilluara, megjithëse numri i mjeteve është shumë i madh, aksidente ka më pak. Veç kësaj më është i vogël numri i njerëzve që humbin jetën. Kurse ne jemi një vend që megjithëse nuk kemi një numër shumë të madh mjetësh, gati 1 mjet për 8 banor, megjithëse nuk kemi një popullsi shumë të madhe, kemi shumë humbje jetë në rrugë. Pse ndodh kjo? Arsyeja është sepse ne jemi një vend në të cilin kultura e lëvizjes në rrugë të mjeteve dhe të njerëzve ka shumë mangësi. Përgjithsisht aksidenti thashë është problemi shfaqje i gabimeve njerëzore që ndodhin dhe këto gabime vinë nga një edukatë e dobët ndaj qytetarëve si këmbësorë që lëvizin në rrugë edhe drejtuesve të mjeteve që lëvizin në rrugë. Kultura e lëvizjes në rrugë tek ne ka mangësi të jashtëzakonta, shumë të mëdha. Nëse keni dëgjuar që shpesh herë policia thotë ngarje mjetet në mënyrë agresive. E ke dëgjuar që tri e ngasin mjetet do të thotë që të ecin me shpejtësi më tepër sa lejohet. Edhe duhet ecën me shpejtësi shumë më tepër se lejohet, rreziku është shumë i madh, gabimet bëhen më shpejt dhe jeta rrezikohet. Realisht në qarkullimin rrugor njerëzit do të bëjnë gabime. Problemi është sistemi i sigurisë që duhet të ndërtohet, duhet të jetë i tillë që gabimet që bëhen asnjëherë mos na çojnë në deformime të pakthyeshme njerëzore. Që do thotë mund të gabësh, mund edhe të bësh një aksident, pa aksidenti ditë i tillë që të mos humbish jetën dhe të mos humbish pjesë funksionale të trupit, siç ndodhin gjymtyrët, problemet të shtylles kurizore, problemet të ndërgjegjes, që ndodh me shumë qytetarë. Tek ne, ky numër është pak më i madh se në vende të tjera, për arsye se thash kemi një mungesë të madhe në kulturën e sjelljes në rrugë. Dhe këtë kulturë kemi ndash ke drejtuesit të mjetit, ndash tek qytetarët që lëvizin si këmbësorë. Shkaku i dytë është shkak inxhinierik. Inxhinierik do të thotë që inxhinieria e ndërtimit të rrugëve dhe inxhinieria e mjeteve tek ne ende janë me defekte. Ne jemi një vend që kemi dalë nga i sistemi me pak makina dhe me rrugë të ngushta. Tani rrugët janë zgjeruar, janë rindërtuar, por këto rrugë nuk janë bërë me projekte dhe me standarde siç kërkon koha. Edhe kemi bërë shto pak mjellë, shto ujë, dhe asnjëra nga rrugët tona nuk plotson standardet e një rruge model siç ka perëndimi. Për shembull, hym në një element fare thjesht.
Ne kemi ndërtuar rrugën e Kombit, që është një rrugë më të mira që kemi ne. Me atë krenohemi, Po, me atë krenohemi, po e nuk është autostradë. Megjithëse atje shpejtësia e lëvizjes të mjeteve maksimale thuhet është 110 km. Edhe thuhet autostradë. Ajo nuk është autostradë. Pse se kemi ndërtuar ne si autostradë? Sepse ne shpeshherë projekte rrugëve i bëjmë të nxituara, pa audituar mirë, pa u menduar mirë, pa i studiuar mirë. Nga se pengohemi që t'i studiojmë dhe t'i projektojmë më mirë këto rrugë? E para një herë është problem kulture. E dyta është ne kemi hyrë në demokraci dhe kemi filluar shumë gjëra me vrap. Ne bëjmë vrap për të pasuruar shumë shpejt. Me rrugë nga më të ndryshme. Dhe ju e dini që rruga Kombit ka shumë probleme të senatyre që diskutohet, për cilat unë nuk duhet edhe rrugët tjera. Edhe rrugët tjera kanë probleme të mëdha. Pra, e para ne nuk i bëjmë projektet ashtu siç duhet. E dyta, edhe ato projekte që i bëjmë nuk i zbatojmë ashtu siç duhet. Edhe se e tretë ne i marrim dorëzim rrugët pa mbaruar siç duhet. Edhe përgjithsisht faji mbetet tek qytetarët të cilët udhtojnë edhe humbimin. Kush e ka përgjegjësinë për këto rrugë të cilat ngelen kështu, rrugë të papërfunduara plotësisht, se përderisa nuk i kanë sinjalistikën në rregull, kanë boshllëqe në ndërtimin e tyre, njerëzit të ndjehen të cënuar në një farë mënyre. Kush e ka përgjegjësinë për... Përgjegjësia është shumë e thjeshtë. Ne kemi në bazë të ligjit kemi dy ente pronar rrugësh. Është autoriteti rrugor shqiptar, ose drejtoria ish drejtoria e përgjithshme e rrugëve, e cila është pronare rrugëve që lidhin qytetet, ose rrugëve interurbane. Kurse bashkit, tani bashkit se komunat nuk ka më, janë pronar të rrugëve urbane. Këto rrugë i marrin në dorëzim drejtoria e përgjithshme e rrugëve, ose autoriteti rrugor, dhe bashkit. Të dy janë përgjegjës, për arsye se i marrin në dorëzim rrugët nga ndërtuesit, pa përfunduar. Dhe më e keqe është sepse nuk kërkon kush llogari këtyre institucioneve të cilat marrin rrugë në dorëzim pa përfunduar. Edhe kjo pastaj sjell shumë aksidente. Ju jeni ndjeni, besoj, për shumë aksidente të cilat kanë ndodhur nga mungesa e përmasave të rrugës, nga mungesa e sinjalistikës rrugore, nga mungesa e barierave mbrojtëse. Një ndër aksidentet e fundit është aksidenti në qendrën turistike të Velipojës. Një aksident shumë i rëndë ku humbën jetën 4-3. 4-3, nga këto 2 ishin italianë. Nëse keni parë që ose ditët e nesërme, policia rrugore kishte vënë një sinjalet. Siç ndodhi edhe kishte vënë edhe ca goma. Unë më njëherë pyes qytetar, pse i vendos policia sinjalin? Ç'pun ka policia? Nuk është detyrë e policisë të vendosë sinjalin. Është aty autoriteti që është pronar i rrugës dhe aty është Bashkia e Shkodrës. Këtë punë duhet ta bëte Bashkia e Shkodrës. Në momentin që e merr Bashkia në dorëzim, ajo është automatikisht pronar, nuk ka më asnjë lloj detyrimi as firma ndërtuese që e ka ndërtuar. Po e mori e ka menjëherë Bashkia dhe Bashkia duhet përgjigjet. Pikërisht këto institucione shtetërore tek ne nuk përgjigjen, nuk japin llogari. Edhe pastaj vjen koha që ne ndodhin këta aksidente, bëjmë një zhurmë të vogël dhe kalon. Unë do të thoya që policia kishte hyrë në punë në huaj aty. Nuk duhet të vende sinjal. Nuk është detyrë e saj. Policia duhet të kërkonte llogari deri në një atë. Po pse merr këtë? Sepse ne shpeshherë shkojmë, ne shkojmë trajtojmë problemet e sigurisë rrugore, përpiqemi që të themi që i ka gjitha policia. Policia nuk është e vërtetë. Unë do ta shpjegoj shumë thjesht pse s'është e vërtetë. Qarkullimi në rrugë është një lloj si një lojë futbolli. Aty aktrojnë drejtuesit e mjeteve dhe këmbësorët. Aty mund të jetë një pastrues rruge, mund të jetë një polic rrugor. Të gjitha aktrojnë secili ka detyrat e veta. Drejtuesi i mjetit do të ecën Karaxhat, në mes, këmbësorët do të ecën në trotuar. Nuk e dia më qartë, pastruesi i rrugës do jetë diku në një vend tjetër dhe polici rrugor në rast është arbitri. Ai arbitron. Ai që i shkel, i bie mbilbilit edhe ose këshillon, ose ndëshkon, ose nxjerr kartonin e verdh, ose kartonin e kuq, siç bëhet në rastin kur u merr patent. Kjo është detyra e policisë. Ai s'ka asnjë detyrë tjetër, vetëm të shikojë si zbatohet rregulli, si zbatohet ligji.
Dhe duke qenë se është në krye të kësaj detyre, implikohet dhe në këtë rastin tjetër që në momentin që ndodhin aksidente, policia duhet jetë ajo që duhet vi. Po, pastaj policia ka një detyrë tjetër. Kur ndodh aksidenti, ajo është ajo që bën herën e parë hetimet dhe tregon se pse ndodhi. Pse ndodhi, natyrisht edhe ndihmon edhe qytetarët për të shpëtuar jetën, sepse ne kemi edhe një problem tjetër shumë të madh. Ndodhet aksidenti dhe nuk jemi të përgatitur për të dhënë ndihmën e shpejtë. Shpesh herë është një problem i tillë. Ose tek ne ndodh aksidenti dhe shkon ambulanca me shumë vonesë. Një pjesë të aksidentuarve humbin jetën gjatë rrugës nga aksidenti deri në spital. Na çalojnë shumë harta. Kjo është edhe një ndër arsyet pse ne kemi nivelin më të lartë të vdekshmërisë në rajon edhe në Europë. Ishte pikërisht kjo ajo që doja të pyesja. A kemi ne një bilanc, një statistik të thoja i personave që kanë humbur jetën këtë vit me një vit më parë, domethënë si numër, si bilanc? Po, ne për këtë vit është një pjesë e vogël e vitit, gjysma. Por unë di që në vitin 2014 numri i qytetarëve që humbën jetën në raport me 2013 u ul 18%. Pra 2014 që një vit shumë i suksesshëm, për arsye se pasi erdhi në pushtet këta që janë sot, erdhën me vrull, erdhën me objektiva të qarta dhe filluan disa aksione shumë të mira. Një ndër aksionet që bëri bujra ju e një gjithë dëshmitar ishte heqja e reklamave nga rrugë. Për një kohë shumë të shkurtër të gjithë reklamat që ishin në rrugë me hire me pahir i hoqën. Duke hequr reklamat u zbuluan sinjalet rrugore që ishin. Fushpamja e drejtuesit mjetit u bë shumë më mirë. Kjo pati një ndikim të vetin në uljen. Pastaj filloi një përpjekje për ta përmirësuar sinjalistikën rrugore, një aksion goxha i madh. Filloi një lëvizje shumë e madhe në autoshkolla për të dërguar të rinjt patjetër në përklasë që të mësojnë mjetin, mësojnë makinën, mësojnë teorinë, mësojnë praktikën. U pezulluan, kam punuar në atë kohë në sistemin e përgatitjes së të rinjve për drejtues mjeti, u pezulluan 9 licenca autoshkollas. U hoqën 3 licenca autoshkollas, u hoqën tërësisht. Një ndër këto autoshkolla që është licenca, unë po e kujtoj sepse populli, sidomos Tiranës e njohin shumë mirë, është Vitrina, e cila gjithkund vinte nga një letër mbi xham dhe thonte kurs fal, kurs pa lek, bëj patentën pa lek. Sill një person dhe ti e merr me gjysmime, kanë qenë disa oferta të tilla. Krijoi edhe ne ai e thynte ligjin në çdo hap. Pikërisht këto lloj i pastruam. Për një kohë shumë të shkurtër filluam një goditje ndaj këtyre që ishin nuk zbatonin ligjin. Këto 9 që u pezulluan, u përmirësuan, ndryshuan dhe ridham licencën, por autoshkolla filluan të bëhen klasa shumë të mira, me kabinete, me mjet. Ne hoqëm të gjithë mjetet me qira, sepse ata instruktorë që përdorin mjet me qira ishin të gjithë sekser të një korrupsioni që bështet e patenta. Ne i hoqëm. Edhe i formalizuam, kush donte të punoj, patjetër që do të kalonte makinën pronësitë autoshkollës. Pra, gjatë këtij viti u bën disa, policia pati një ndryshim shumë të madh. Filluan të mos shohin më të fortë në rrugë. Policia nuk pyeste as për ministrin, as e trajtonte si ministrin, si qytetarën e thjeshtë kur e thynte rregulloren njësoj. Pra, kryu një frym. Kjo frym bëri që numri i të vdekurve në rrugë në gjatë vitit 2014 të bjen me 18% ose 38 të vdekur më pak se një vit më parë. Ishte një fitore goxha e madhe. Edhe në 2015 nuk vazhdoi kjo frym. Filloi dal nga dal të vaket, të zbehet puna. Fillon të riambientohen me edhe ndodhi që në 2015 pati një rritje të vogël numri 3 të vdekur më shumë se një vit më parë. Dhe në 2016 numri është akoma më i madh. Pra tendenca vjen drejt rritjes. Unë mendoj që kjo duhet të shkundë edhe njëherë administrata shtetërore që kanë detyrisë sigurinë rrugore, që janë Ministria e Transportit, edhe është një aktor bazë, sepse ka përgatitjen e rinjve për drejtues mjeti, ka projektet e rrugëve dhe sinjalistikës rrugore, ka dhe kontrollin e teknik të mjeteve. Pra, të 3 elementi ka Ministria e Transportit, që duhet të shkundet. Problemi i dytë është policia e shtetit duhet të arrisë. Unë e di që të kohët e fundit kanë marrë dhe ca masa drastike, policia i ka shkarkuar ato shefat e qarkullimit dhe ka kryer një
edhe është mirë ka bërë, nëse është vërtet mirë ka bërë, por duhet patjetër të motivoj më shumë të rinjt, policët e rinj që janë në rrugë, për të njëjtën kryer detyrës dhe për ta kryer detyrën ashtu siç e bënin, filluan ta bëjnë në 2014. Institucion tjetër që duhet të shkundet, mendoj unë është Ministria e Shëndetësisë. Do t'ju jap një dhënë interesante. Në Shqipëri, brenda një viti, lëshohen rreth 100.000 raport mjekësor për drejtuesit e mjeteve. Aha, do me thënë sepse kërkohet një raport të Sepse ju e dini që kushti bazë për të marrë një lejë drejtimi është thjesht nga ana shëndetësore i aftë për të drejtuar një mjet. S'ka kusht tjetër, moshat mbi 18 vjeç edhe të jetë i aftë fizikisht dhe mendërisht. Dhe këtë e jep vetëm ju. Fatkeqësisht ende edhe pak, po ka qenë shumë më problematik, përgjegjësia për të alëshuar atë raportin mjekësor nuk ka qenë ashtu siç e kërkon ligji. Shpesh herë raportet mjekësor plotësoheshin nga infermierë të ndryshëm nëpër ambulanca dhe nuk bëheshin vizitat e plota të rive. Dhe problemi i dytë është ndihma që do të vihet në rast të ndodh aksidenti. Ka një statistikë se vetëm 26% e të aksidentëve në rrugë merren me ambulancë dhe rruhen në spital. 74% merren me makina rasti. Që rëndon më tepër gjendjen e tyre shëndetësore. Kështu që duhet më tepër një lidhshmëri edhe një investim për tek këto mjet pajisjet shëndetësore për të marrë në ndihmë fatkeqëve, sepse ne thamë njerëzit do bëjnë gabime dhe ndodhin aksidente. Nuk është menduar ndonjëherë që tek personat që mund të marrësh patentën për të qenë shofer, nuk është menduar që të bëhet dhe një kurs për të dhënë ndihmën e shpejtë? Po, është menduar edhe ligji e ka parashikuar dhe shteti këtë të drejtë ja ka dhënë kryqit kuq shqiptar. Të rinjt para se të marrin patentën, para se të shkojnë në provim, duhet të shkojnë 2 ditë nga 6 orë tek një zyre kryqit kuq shqiptar dhe trajnohen për mënyrën se si japin ndihmën. Do të thënë është e parashikuar në ligj dhe janë gjëra të rregulluara. Janë të rregulluar. Edhe në 80% e rasteve bëhet mirë, po 40% nuk bëhet mirë. Doriana në fakt ka marrë patentën me sa kam informacion. E keni ndjekur këtë kurs? Ky kurs është bërë. Është efektiv? Po. Në grupin kur kam në kohën kur e kam marrë unë patentën është bërë kursi, por në këto formularët mjekësor që po diskutonim dhe me ekspertin, një gjë që unë dua të ve thekse dhe them se nuk funksionon dhe kjo për fat keq sjell viktima më pas në rrugë, është testi për lëndët narkotike. Ai formulari e parashikon një analizë të tillë, por që shpeshherë firmoset vetëm me sinqeritetin e personit, me një pyetje të thjeshtë që mjeku të bën a konsumon lëndë narkotike dhe përgjigjja sigurisht që e të gjithë është jo. Por kjo nuk është e vërtetë, mjafton të sjell në vëmendje disa aksidente që kanë ndodhur jo më larg se një muaj në zonën e Freskut, ku viktim mbeti një vajzë 3 vjeçare dhe babai i saj u aksidentua rënd duke humbur një gjymtyr, dhe sipas analizave që ju bë më pas për shkaqet e aksidentit, drejtuesi i mjetit, një djalë 23 vjeçar, ka qenë në efektin e lëndëve narkotike, gjë që solli shpërshëndrimin e tij dhe goditjen e asaj të mitur në trotuar. Pra ju po thoni që edhe formularët që plotësohen, siç e tha dhe zoti Osman, do të thënë nuk janë efektiv të saktë. Nuk zbatohen rregullore. Madje edhe kontrolle më jetësore, siç është shikueshmëria, dëgjueshmëria që për drejtuesin e mjetet janë shisa që përdoren janë thelbësore, edhe këto analiza kalohen për citas, mjafton vetëm me një firmë. Ja, unë shkruaj kohët e fundit janë bërë disa ndryshime ligjore në Kodin Rrugor të Republikës së Shqipërisë, dhe ndryshime shumë të mira në këtë aspekt. Në raporti mjekësor duhet të jetë shumë më i kompletuar. Në ç'kuptim? Për shembull, e tha shumë bukur vajza, një drejtues mjeti duhet të ketë disa organe shumë të mpreta. Për shembull, shikimin. Nëse nuk sheh mirë fushpamjen, je rrezikuar të bësh aksident. Nëse nuk dëgjon, je rrezikuar që
të bësh. Pastaj ende reflekset, Tani kanë futur edhe disa lloj sëmundje të tjera. Diabetin. Nëse je në një shkallë të lartë diabeti, nuk lejohet të drejtosh mjet. Nëse je i smur nga zemra, në një lloj shkallë smurës nga zemra, nuk lejohet të drejtosh mjet. Nuk e dia, a jam i qartë. Pra, ligja, rregulli, ka futur shumë gjëra. Zbatimi praktik i tyre ende çalon për arsye se unë mendoj që Ministria e Shëndetësisë, në bashkëpunim me Ministrinë e Transportit, si përgjegjëse për dhënien e lejeve drejtimit, duhet her pas here të zhvillojnë seminare me mjekët, të cilët japin këto lloj raportash edhe për t'i mësuar, edhe për t'i kualifikuar, por edhe për t'i motivuar që asnjëherë të mos lëshohet një raport mjekësor për ata të cilët nuk i kanë aftësitë fizike dhe mendore për drejtuar mjet. Po mirë, ne kemi dhe raste, domethënë, kur patenta është marrë edhe pa pasur fare një formular të plotësuar, pa pasur fare mundësinë për të bërë kurs. Kemi pasur dhe patenta të lëshuara të tilla, domethënë pa pasur fare. Unë mendoj kjo ka kaluar. Ne kemi pas. Realiteti prekshëm, por kohët e fundit kjo gjë është shmangur. Kjo nuk ndodh më, sepse tani teknologjia e re nuk e lejon. Domethënë, shumë teste bëhen online. Ti formalisht do ta çosh letrën atij, se po se çove letrën nuk të hapet programi. Po të mos hapet programi ti nuk mund të testohesh. Po nuk e testohet ti nuk marrësh. Pra, problemi është se këto letra shpeshherë hidhen formale, hidhin pau. Do t'jap një shembull. Në rreth 30% të rrethave të Shqipërisë nuk ka mjek okulist. Edhe këtu në Tiranë është problem. Një qytetar, për shembull, një qytetar për të marrë një patent, për të marrë një raport për patent, po marr një shembull. Në rrethin e Dibrës duhet të shkëtizohet te mjek okulist. Në Dibrë s'ka okulist. Marr shembull. Janë 30% rreth. Dhe ai duhet vjen nga Dibra në Tiranë, të vizitohet te okulisti dhe pastaj të shkojë për patentën. Do thotë do të bëj 200 km. E 400 km. Pra, edhe kush e jep këtë raport, e jep një mjek kirurg, që nuk është specialist. Të tilla fenomene ne kemi. Jemi tek Ministria e Shëndetësisë. Po, Ministria e Shëndetësisë duhet, pra, është një problem që duhet patjetër unë mendoj kështu këtë, sepse janë shumë probleme, nuk është vetëm kjo. Unë mendoj që tani ka ardhur momenti me gjithë këto aksidente, nga 91-92 deri sot kemi rreth 7400 të vdekur vetëm nga aksidente rrugore. Një bilans gati lufte. Është bilans lufte. Është një shifër shumë e madhe. 7400. Edhe duhet të kesh parasysh që është pjesa më vitale e shoqërisë. Po, pjesa më e madhe janë të ri. Janë të ri. Në vitin që shkoj kishim 14 fëmijë 0 deri në 15 vjeç. Ndërkohë që ishte 38% më pak se një vit më parë. Një vit më parë kemi pas 27. Pra, fëmijë të kësaj moshe. Pra, aksident rrugore tek ne krijojnë një dhimbje të madhe, tragjedin familjare, krijojnë probleme shumë të mëdha. Si të ka momenti që të krijohet, unë mendoj, edhe shumë specialistë tjerë kanë propozuar, një strukturë operative, e cila të jetë në kryeministrit, në varësinë e kryeministrit, pjesës më të lartë të shtetit, të ekzekutiv. Përse? Ta studioj, të propozoj vazhdimisht masa për ndryshim. Atë ta reformojnë këtë sistem. Është një shembull i shkëlqyer që e din, pothuajse gjithë politikanët dhe në të gjithë bisedat dhe në gjithë programet ne kemi trajtuar. Është shembulli suedez, njihet si vizioni zero. Si ne edhe shumë vende tjera thash më parë në Europë se kanë pas probleme, dhe kanë probleme aksident rrugor. Edhe Suedia ishte një nga që kishte problem. U mblodh parlamenti suedez, thiri specialistët më të mirë të vendit, 10-15, dhe u tha, çfarë doni ju për ta ndryshuar? Vetëm ne kemi këto objektiv, brenda 10 vjetësh, nga 500 të vdekur që kemi në vit, duhet të kemi 250. Ta përgjithësojmë. To specialistë u ulën. Edhe biseduan, edhe menduan. Edhe paraqitën një program parlamentit suedez. Që të bëhet kjo, duhet këto gjëra. Dakor, të gjitha do t'i keni, e duam ta bëni. Filluan me rrugët, me makinat, me këtë inxhinierit që thash, me shkollat,
me futen që në klasën e parë, që në kopsht për edukatën rrugore, me autoshkollat, me mjekësin, me sinjalistikën, dhe brenda 7 vjetëve Suedia e përgjysmoi. Jo brenda 10 vjetëve, po brenda 7 vjetëve. Dhe tani ato luftojnë, punojnë për ta quar 0 numrin e vdekurve në rrugë. Plagosur do të ketë, se thash njerëzit do bëjnë gabime, por nuk është e pranueshme që të humbë jetën. Kështu të përmendën ne. Nuk duhet një gjë e madhe. Merë 10 specialistë nga më të mirë që ka vendi, 15, mblidhi, ju thuaj, ju dua programin për ta bërë çfarë duhet. Edhe faturë, se kanë me faturë, patjetër, s'ka nuk bëhet pa faturë. Shqipëria ndodhet në një situatë alarmi, do të thënë vërtet kjo, pasi të kesh numrin 10 herë më shumë të vdekur se Europa në vit dhe 3 herë më shumë se sa vendet e rajonit, do të thotë që diçka nuk funksionon në këtë vend. Dhe besoj se policia e shtetit bën ndonjëherë ndonjë mea culpa dhe merr ca fatura më tepër se sa duhet për të vdekurit në rrugë, sepse të shkarkosh drejtorin e policisë rrugore apo të lëvizësh gjithë drejtorët në përqarqe, kjo nuk përkthehet në persona më pak viktima në rrugë. Duhet parë gjëja më në kompleksitet, më në besoj edhe shkaqet pse ne kemi kaq shumë të vdekur, duhet parë që tek ndërgjegjja e personave që janë drejtues mjeti dhe ata që janë në rolin e këmbësorit. Doriana, ti i ke parë me atë squne gazetarit, ti si mendon, kush janë, domethënë, kush janë të gabime që bëjnë njerëzit, me sa ti ke vrojtuar, që i çojnë drejt aksidenteve, më të përdorshmit, gabimet më të pafajshme ndoshta, që përdorin drejtuesit e mjeteve, por që përkthehen në viktima. Mjafton të shikojmë artën e Tiranës apo dhe artën e gjithë qyteteve të Shqipërisë për të parë që pikat e zeza janë shumë të përhapura madje edhe në rrugë dytësore, aty ku shpejtësia është më pak se 30 kilometra sipas kodit rrugor dhe aty ka viktima. Kjo ndodh sepse shpeshherë drejtuesit e mjeteve e shpërdorojnë rrugën, nuk ndjekin sinjalistikën e saj. Por diçka që do të theksoja më tepër në aksidentet brenda qyteteve është se drejtuesit e mjeteve përdorin shumë celularin, alkoolin, janë në efektin e lëndëve narkotike dhe këto janë shpërshëndrime që ndodhin trupi vetë nuk mundet që të ketë të njëjtën përqëndrim kur është në efektin e alkoolit dhe për këtë ndodhi një fushat nga policia rrugore çdo fundjavë, pastaj çdo ditë të javës në 24 orë. Unë kam ndjekur vetë një ditë me policinë rrugore ku brenda një nate ne arritëm të arrestonim 3 persona që ishin në gjendje të dehur, jo në efektin e alkoolit, pasi sipas matjes nga aparati dilin me mbi 0.3 niveli alkoolit në gjak, çka do të thotë që ata persona ishin të papërgjegjshëm për veten e tyre në rast të parë, pastaj edhe për personat e tjerë që janë përdorues të rrugës, qoftë kalimtar, qoftë drejtues të tjerë mjetesh. Përgjithsisht, duke ndjekur aksidentet më të vështira që kanë ndodhur, të paktën këtë muajin e fundit numëron rreth 10 viktima. Shkaqet kryesore kanë qenë shpërshëndrimi i drejtuesit të mjetit, një aksident i tmerrshëm i cili fatkeqësisht edhe u kap nga kamerat, ka qenë në përballë arkivës së shtetit ku humbi jetën një zonjë, një nënë e 2 fëmijëve. Aty sipas ekspertëve drejtuesi i mjetit ishte brenda normave të lejuara të shpejtësisë, por ishte duke folur në telefon, çka edhe e shpërqendroi atë duke e marrë një zonjë, edhe vetë në deklarimin e tij në polici, personi ka thënë që nuk e kam parë zonjën, vetëm kam parë dridhjen e mjetit ku ishte një skenë shumë e vështirë. Rasti tjetër kur ju thash tek zona e Freskut ku përsëri drejtuesi i mjetit ka qenë në efektin e lëndëve narkotike dhe ajo e shpërqendroi atë për të mos vënë re
të miturën në trotuar. Një rast tjetër, përsëri për këtë shpërshëndrim, për këto faktorë që unë përmenda më lart, ka qenë aksidenti në Gjirokastër, kur humbën jetën 3 persona, mes tyre 2 fëmijë të mitur, njëri 6 muaj dhe tjetri 1 vit e gjysmë. Viktime këtij aksidenti të tmerrshëm ishte edhe një zonë, një oficere policie, bashkëshortit të cilës ishte nën efektin e alkoolit dhe solli këtë aksident të tmerrshëm, i cili kishte edhe 6 flagosur, të cilët patjetër shëmbeten me pasoja nga këtë trauma. Ju mendoni që problemet më kryesore vijnë nga alkooli, nga përdorimi i celularit, përdorja e lëndëve narkotike, pra këto janë pak a shumë. Ne faktikisht po flasim për aksidente rrugore, por ne përveç aksidenteve rrugore kemi dhe aksidentet detare. Ju Dorian, ne faktikisht e dim që policia ka pas akses kohët e fundit në brigjet ku aktualisht pushuesit kalojnë në pushimet e tyre. Si mendoni, pse nuk ka pasur parandalime që të mos ndodhin të paktën raste tragjike si humbja e jetës personave të ndryshëm që kalojnë pushimet? Si mendoni, pse ka ndodhur kjo? Mos ndoshta numri i policisë është i pamjaftueshëm apo çfarë? Nuk besoj se është çështje numri më shumë se sa është çështje kulture. Me aq sa kam vëzhguar unë në Bregdetin shqiptar, kam qenë në jug me pushime dhe ajo që pash aty ishte përtej logjikës të shikosh persona që mjetet e ujit i trajtojnë si lodra. Dhe kjo është një ndër gabimet më të mëdha që ne bëjmë radhë të parë me veten tonë, me jetët tona dhe pastaj me jetët e personave të cilët frekuentojnë plazhe publike apo private. Ajo që ofroheshe në Ksami, në vendin ku unë isha, ishte persona që nëpërmjet një pagese prej 4.000 lekësh pretendonin që të bënin një xhiro me motor uji, por haronin se ai motor është një mjet i cili do një leje drejtimi dhe personat që ofronin këtë mjet me qera nuk e bënin këtë ndarje që edhe ky motor uji është një mjet i cili do një leje drejtimi, nuk mund të trajtohet si një mjet argëtimi. Dhe pash fëmijë në det, të rritur, ndjeshin të rrezikuar nga ky mjet uji që dikush me papërgjegjshmërinë e tij e jep me qera dhe dikush tjetër e merr këtë shërbim prap me papërgjegjshmëri për jetën e vet në radhë të parë. Sepse tek e fundit edhe ai mjet lundrimi është një mjet që kërkon një patent, kërkon një njohuri në lidhje me të. Pas aksidentit tragjik në Imar ku një person, një shtetas rus u vra tragjikisht nga helikat e një skafi, pash që ishte reflektuar nga policia kufitare, ishin vendosur patrulla, por prapë edhe kjo mas më duket e pamjaftueshme, pasi në gjatë gjithë bregut vura re që kishte polici vetëm në zonat ku kishte plazhe publike, që njihen nga pushteti vendor si plazhe publike. Por do të thënë është numri i pamjaftueshëm, doni të thoni për sa i përket policisë që vrojton në pak. Unë mendoj pak ndryshe drejt e trajtetit vajza. Sive ne tani në det është shtuar shumë numri i pushuesve. Po, sepse shqyqur zotit kemi pasur dhe të ardhur. Qytetar, turistë edhe ne dhe me thënë drejtën zjen deti, është plot në të gjithë Shqipërinë. Nga kjo janë një mendim mirë. Është hequr motorumi i skafeve, tani lejohen edhe skafet, lejohen edhe motorët e ujit, por nuk ka një rregull. Mungon një rregull. Edhe unë do të ndihmoj pak vajzën, edhe shumë bukur e thotë. Këto të gjithë ta që janë me skaf, që lëvizin me skaf, a kanë një dëshmi që janë të zotë për ta drejtuar të skaf? Po, unë për veten time nuk marr guximin kur të hipim të dhe Po, edhe ai pronari i skafit, edhe pronari i skafit, a ka? Do themi se ka, ku e merr? Bëj një pyetje. Nëse Shqipëria ka 280 autoshkolla që përgatit të rinjt për të drejtuar mjet, Shqipëria ka vetëm një, edhe ajo është private, në Durrës, e cila jep të drejtën për të drejtuar skaf. Do me thënë që edhe drejtimi i skafit. Pra shteti duhet hap klasa autoshkolla për t'i mësuar. Për t'i mësuar këto të rinjt që duan të shëtisin me skaf, me motor ujë në det,
duhet të mësoj edhe nga ana teorike, edhe nga ana praktike, ti licencoj, tu jap atë patentën që themi lejen e drejtimit, edhe pastaj e ka drejt të Po dalë. nuk është bërë kjo më parë? Po pikërisht pra, shteti jon, ky shtet që kemi ne, e pa të ndaluar deri një farë nuk lejon të asnjë lloj mjeti. Tani që janë rifutur. Tani që janë rifutur, duhet paralelisht me këtë të hap në të gjithë qytetet bregdetare tona, duke filluar nga Saranda, Himara, Vlora, Vimras, Semani, i Fieri, Divjaka, Durrësi, Shëngjini, Patoku dhe Velipoja, nga një klasë, shkollë, po themi që mëson, ata të cilët duan të licencohen. Mendoni ju se shqiptarët mund të shkojnë dhe të licencohen për... Po, është një në Durrës. Është një në Durrës. Edhe këtë në Durrës është monopol. E ka një privat, ja ka dhënë licencën shteti. Dhe e thotë, duan të disht mësosh, po. Paguaj 480 euro këtë të unë. Atëherë është më e lehtë që ai ta marrë mjetin pa bërë kurs. Ai pa bërë kurs nuk duhet marrë mjet, nuk duhet dalë në det. Dhe e dyta, ne kemi nevojë për një polici ujore. Çdo të thotë, një polici për qarkullimin ujor. Për qarkullimin ujor, siç kemi një polici që ka një motorcikletë, që ka një autovetur, e cila kontrollon rrugën. Duhet kemi edhe një polici atje në këto qendra të mëdha që ka shumë lëvizje mjete, të cilët ka pas ekzistuar dikur më duket, ka pasur dikur. Mbaj mend shumë pak, po mbaj mend. Edhe duhet të ketë edhe një ndarje, siç është në rrugë, që është ndarë. Këtu do lëvizin makinat dhe këtu do lëvizin komisorët, edhe në det duhet të ndahet me një brez. Këtu do jenë notarët, do që të bëjnë notë, dhe këtu do të jenë mjetet lundruese. Dhe të mos përzihen mjetet lundruese me... Nëse do ndodhte kjo, atëherë shumë viktima do ishin eliminuar, siç ishte rasti i Rusit, apo i dy personave që humbën jetën vjetë në Durrës, duke u goditur nga këto mjete lundruese. Ne ka pasur dhe lëndime, domethënë, pa çka ndoshta... Këto janë probleme të organizimit të shtetit. Po duhet të organizojë shteti. Dhe në Ministrinë e Transportit ka një drejtori për këtë gjë. Dhe kjo drejtori, siç është ai drejtoria e sigurisë dhe qarkullimit rrugor, e cila e ka zgjidhur çështjen e marrjes së leje drejtimit për këto që qarkullojnë me mjete në tokë, duhet të zgjidhë edhe mënyrën se si do të qarkullojnë mjetet në ujë. Aq më tepër që për Shqipërinë tani është shumë i madh numri njerëzve që janë në det. Shumë i madh numri mjeteve që ujit, motorave, motorbarkave, skafeve, motoskafeve që qarkullojnë në det. Dhe ata duhet kenë patjetër. Veç kësaj duhet kenë dhe mjete emergjence. Ne flasim gjithkohës që kemi ambiente të bukura për të vizituar nga turistët, por që ne nuk i sigurojmë dot jetën atyre. Si në aksidentet ujore, por ashtu edhe në ato Rodina Xhonga kishte bërë një shkrim shumë të bukur në një gazetë dhe thonte familjes së Rusit, na fal. Nuk i kërkoj kush falje. Dhe unë do thoja në këtë rast edhe ne duhet të kërkojmë falje, jemi të gjithë fajtorë. Pavarësisht se është shteti jonë, ky shteti jonë këtë gjëra duhet t'i rregullojë. Nuk duan shumë gjëra këta. Këto duan vetëm organizim. Këto duan vetëm njerëz të cilët janë pasionantë për t'i bërë këtë punë. Dhe jo njerëz të cilët shkojnë flenë në zyrë. Jo njerëz që shkojnë lëvizin luajnë gjithë me letra të kompjuterit. Pra ne duhet të ndërtojmë një administratë shtetërore të tillë që t'i shërbejë qytetarëve, t'i shërbejë vendit, t'i shërbejë zhvillimit të vendit. Kjo është këtu, kjo na çalon. Një tjetër pyetje në fakt që unë doja të prekja është për patenta me pikë. A ka funksionuar në fakt? Dëgjoj, unë kam qenë një nga ata luftëtarët e futjes patentes me pikë. Dhe mendoja që patenta me pikë do të bëjë një ndryshim shumë të madh në sigurinë rrugore në Shqipëri. Realisht, për mendimin tim jemi pranë një dështimi. Nuk ka ndonjë efekt, nuk ka dhënë ndonjë. Përse? Sepse është ideuar jo saktë, është ideuar jo mirë. Ideja e patentës me pikë është që ato drejtuesmjedhës që bëjnë shpesh gabime në qarkullimin rrugor, t'i humbin pikët. Pasi t'i humbin pikën të rikthehen edhe një herë në autoshkollë të mësojnë. Të aftësohen dhe pastaj të dalin në rrugë. Në kuptimin e organizimit e qëllimit është shumë i mirë dhe shumë fisnik. Por kujt i heqim pikë ne? Problemi është se ne nuk i heqim pikë atij që bën gabime të shpeshta në rrugë, po heqim pikë atij që cilët ja kemi hequr edhe patentën.
Pra, masa e heqjes penalitete ka marrë, pse duhet masa e heqjes së patentës e pikëve është e njëvlefshme me masën e pezullimit patentës. Pra, nëse ti bën një gabim ta heqim për 6 muaj patentën, të heqim edhe 5 pikë. Ai s'ka patentë. Nuk e ndjen efektin. Nuk e ndjen. Pra ne duhet heqim pikë për ato gabimeve të shpeshta. Unë do të shpjegoj një 2-3 gabime që i tha shumë bukur vajza, po që i bëjnë shpesh shqiptarët dhe s'po bëhet edukat. Një ndër sa hypesh në makinë duhet vesh rrypën e sigurimit. Që të gjitha mjetet e teknologjisë të fundit edhe nuk lejojnë që ti të vazhdosh akoma drejtimin pa e vendosur. Shqiptarët nuk e vënë rrypën e sigurimit. Dhe një pjesë edhe këtyre emigrantëve sa vjen sa vin kufirin me rrypën e sigurimit. Në fakt është e çuditshme. Sa hyjnë e heqin rrypën e sigurimit. Sepse tek ne të falin, tek ne kalosh në polici me një 5.000 lekë. Edhe tani që u vendos një penalitet më i lartë për rrypin, sërish është çështje kulture. Nuk arrin do ta shohin rrypin e sigurimit si një mjet që ju siguron atyre jetën. Madje një papërgjegjshmëri që doja të ndalesha këtu e shqiptarëve është se nuk ju dhëm pas jeta e fëmijëve të vet. Shpeshherë shikoj fëmijë të mitur që i mbajnë prindrit në prerjen e tyre duke drejtuar mjetin, apo në sedilen e parë, ndërkohë që për një frenim apo për një të papritur, fëmija e tyre do lëndohet shumë vetëm nga kjo papërgjegjshmëri e tyre, që në raste e shohin si kosto financiare e blerjen e një sedile të përshtatshme, ata nuk e bëjnë as atë që fëmia të jetë pas, ashtu siç e thot kodi rrugor, ashtu siç e mësojnë autoshkollë, ka përgjegjshmëri shumë të mëdha që të cilat pavarësisht penaliteteve nuk po bëhen kulturë tek shqiptarët. Pra patenta me pikë ne duhet heqim pikë edhe për to veprime edukative të cilat na mbrojnë jetën. Rrypi i sigurimit nuk e parandalon aksidentin, por nëse ndodh aksidenti ai të mbroj jetën. Edhe nëse polici të gjen pa rryp sigurimit, të heq 2 pikë. Nëse ti brenda një viti 10 herë u kape pa rryp sigurimi, e humb patentën. Edhe ai mendohet mirë e vë rrypin. Problem tjetër, kaska motorcikletë. Një më larë se pardje, ndodhi një vdekje në Korçë, motorciklet. Qytetari po të kishte kask, nuk të kishte vdekur. Kaska nuk e ndalon aksidentin, po mbron jetën nëse ndodh. Edhe nëse ti lëvizë motorciklet pa kask, edhe mundësisht jetë nga do të miratuara, është do lloj kaske, të të hiqen 2 pikë apo 5 pikë. Nëse ti flet me celular, duke drejtuar mjetin, duhet të hiqen pikë. Ne nuk i heqim pikët për këto veprime të thjeshta. Ne duhet heqim pikën për ta që ti bëjmë edukat. Nuk e dia. Pra ne heqim pikë për ato shkelje që janë shumë të rënda, po për cilat ta kemi hequr edhe patentën, ta kemi pezulluar edhe lejen e drejtimit. Kjo është një handicap. Kjo është një handicap në patentën me pikë. Unë mendoj që shumë shpejt duhet të ndryshoj ky parim që është vendosur. Në të gjithë Europën, ata që kanë patentën me pikë, realisht heqin pikë edhe për të gjërat e vogla. Heqin pikë për gjërat e vogla. Dhe ka edhe një veprim tjetër që është shumë interesant, unë do ta shpjegoj. Ne nëse ta heqim patentën, e humbet pikët, kërkojmë që nesër të shkosh ta marrësh përsëri. Në asnjë vend të Europës nuk lejohet të shkosh nesër, as pas 5 ditësh. Po do të lënë një afat të paktën 1 muaj të mësosh. Veç kësaj, nuk e vret mendjen ai. Ti e humbe vetë, nuk ka faj shteti. Ati ka një radhë shumë të madhe njerëzish për të hyrë në provim, sa që mund të vjen radha pas 6 muajsh. Dhe unë isha në Francë një mikin, të cili nga pikët e kishte humb patentën. Ai dinte, kishte mësonte. Po nuk mund ta jepte shpejt, për arsye se e kishte radhën mas 6 muajsh. Mas 6 muajsh i vite radha për të dhënë. Dhe kjo e bën drejtuesin e mjetit shumë më të përgjegjshëm. Tu nuk është ndëshkim fizik, ndëshkim i momentit, por është një ndëshkim ekonomik i gjatë, të cilin t'i jepson mbi. Dhe për një kohë gjatë ai nuk ka mundësi që të trajtojë. Ne kanë bërë tani këto ditë ndryshime të reja ligjore në Shqipëri që unë personalisht nuk jam dakord. Nëse ti shkon në një provim dhe mbetesh, pas 5 ditësh këtë drejtë japësh prapë. Pse? Si mundesh të mësosh pas 5 ditësh ti? Unë mendoj po shkove të mbetë, që edhe mbete, do ta kesh mas 15 ditësh, pas 1 muaj.
Se nuk është faj shtetit se mbetit ti. Që të kesh mundësi të shpesove. Se mësove. Po. Sepse ka një rregull shumë thjesht. Në qoftë se të rinj shkojnë në klasë, në autoshkollë. Jo 54 orë mësimi për 20 ditë si që ka programi, por le të shkojnë 30 orë. Unë e di që ata e fitojnë patentën, e marrin edukatën e nevojshme. Por fatkeqësia jonë është se nuk shkojnë të rritë në klasë. Po të shkojsh sot në shumë autoshkollat që Shqipërisë të shohë që regjistrin 4 regjistruar 20 vetë. Po të shkojsh në klasë gjen 5. Nuk e di. Pra ne duhet të rikthejmë rinin në klasë. Ne duhet të rikthejmë rinin në makinat autoshkollët, ngjitet typën të. Sepse është e parimi nuk mësohet noti po syren det, po syren lumë. Edhe të rritë që të marrin edukatën në nevojshme rrugore duhet të shkojnë për klasat në autoshkolla. Këtë pikë duhet ta zgjidhim, duhet ta reformojmë sistemin në mënyrë tillë që ai të jetë i detyruar të shkojë. Edhe ai që thotë që di, duhet të shkojë se nuk din. Ne duhet të hypim të rritë makinën në autoshkollë, të mësojmë makinën dhe pastaj të japim patentën. Kjo është një defekt shumë i madh që e kemi, për cilin politika duhet ta rirregulloj për mendimin tim. Edhe se ne kemi mungesë kulture, siç tham, kemi gjithashtu dhe rrugë të papërshtatshme, kemi gjithashtu dhe konflikte, në fakt po në Tiranë, kemi semafore ku të tregon mundësinë që edhe qytetari, po edhe makina mund të ecë njëkohësisht. Janë kryqëzime këto, të cilat janë të pashpjegueshme. Niset qytetari, niset makina dhe nuk e di, çfarë shpjegimi mund të japim këtij fenomeni? Shive, përgjithsisht, aksidenti ndodhin në qytete, ndodhin aty ku janë pikat e konfliktit. Pikat e konfliktit janë ku kryqëzimet e rrugëve, ku ka kryqëzime. Nëse semafori lejon edhe qytetarin, edhe komisorin, kjo është defekti madh teknik i këtij enti pronar që e ka. Megjithatë, edhe po të ndodhë kështu, mund ndodhë që s'punon edhe fare semafori, kodi rrugor i ka sqaruar gjërat. Ti do presish. Prioritet gjithmonë kanë këmbësorët. Ti do presish. Nuk e ruajt vjetën e tyre. Detyra e çdo drejtuesi mjeti kur afrohet tek kryqëzimi është ta uli shpejtësinë deri në ndalim të plot, nëse në rrugë ka duke kaluar këmbësor. S'ka semafor. Ai duhet ta ndalojë shpejtësinë deri në ndalim të plot. Kështu thot ligja. Kështu thot rregulli. Në çdo vend të Europës, po të hyjë një këmbësor në rrugë, ndalohet trafiku dhe të thon kalo. Tek ne jo. Pse? Sepse ne na mungon kjo kulturë sjelljes, kjo mirësjellje, kjo edukatë. Dhe unë në një libër kam shkruar bile që niveli i kulturës së një populli tregohet nga mënyra se si ecë në rrugë. Nëse ti në rrugë ecë me rregulla, je popull i kulturuar. Nëse në rrugë ti ecë pa rregulla, je popull i pakulturuar. Pjesa më e madhe e personave që janë drejtues të automjeteve janë të rinj. Po. Dhe kalimtarët femra që janë të mira, të bukura, lejohen me përzemërsi të kalojnë rrugën. Pjesa tjetër që janë pak më të moshuar mund të presin minuta të gjata. Kjo tregon kulturë të dobët, sepse populli i kulturuar, fëmijët dhe pleqt i respektohen më shumë se në çdo vend tjetër. Ti shkon në autobus në Shqipëri, ngjitu plaku i vjetër, djali i ri nuk i liron vendin. Po. Është jemi shumë sepse nuk jam mësojmë që në shkollë. Ne kemi hequr dorë nga disa elemente të vogla të edukatës që duhet i fusim që në kopësht, që në shkollë për të mësuar se ç'është kultura. Pra ju mendoni që në vegjëlim mund të marrë një kulturë për Patjetër. Unë kam hartuar një 2 libra të vegjël, të cilit shpërndajnë për shkolla, edhe të tregojnë mënyrën se si duhet ecin në rrugë. Edhe marr një fëmijë që niset nga shtëpia edhe do të shkojë në shkollë. Si duhet të shkojë? Si duhet të lëviz? Ku duhet të lëviz? Ku duhet të ndaloj? Si duhet të ndaloj? Ky fëmijë mundet që gjatë rrugës të ka pemë. Si duhet të sillet? Ku duhet ta hedh letrën? Nuk e dia. Ne kemi shumë nevojë për to elemente të vogla të kulturës. A duhet ta ngriz zërin kur lëviz? A duhet të përdor topin në rrugë? Etj. Këto gjëra të vogla, që duken pa pamjen e përgjithshme të vogla, to duhet të mësohen që në vogël fëmijëve. Dikur mësoheshin, megjithëse kishte trafik më pak. Tani unë e di që po punohet në një program
të Ministrisë Arsimit për ta futur edukatën rrugore në shkollë, por shumë ngadalës. Problemi është shumë ngadalës. Ka një nen në kodin rrugor që në vitin 1999 që ngarkon Ministrinë e Arsimit, Ministrinë e Transportit dhe Ministrinë e Brendshme, të treja bashkë duhet ulen e të përcaktojnë një program mësimor që nga kopshtët deri në shkollat larta për edukatën rrugore, si duhet cilësh në... Policia e Shtetit në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit për vitin akademik që sapo përfundoi, kishte një program të tillë ku në një ditë të javës disa efektiv të policisë rrugore merrin një ngarkim një klasë dhe i mësonin ata se si duhet të respektonin semaforët për këmbësor, por edhe të mësonin se cilat janë të drejtat dhe detyrat e këmbësorit, por edhe të mjetit. Besoj që një orë mësimore të tillë nuk duhet ta ketë vetëm nxënësit e shkollave, se mjafton të bën një vëzhgim në çdo qyteti të Shqipërisë, po përgjithsisht në Tiranë ku ka më shumë lëvizje dhe shikon këmbësorë të cilët ecin në mënyrë kaotike. Edhe këtu përgjegjësia nuk mund të jetë vetëm e drejtuesive të mjetit të cilët shkaktojnë aksidente. Shpeshherë aksidentet shkaktohen për faj të këmbësorëve, sepse hynë në mes të trafikut, ecin aty ku nuk ka vija të bardha, ecin të papërqendruar. Më ka ndodhur që të shoh aksidente, të shoh pamje filmike të personave të cilët ecin në mes të rrugës duke folur në telefon, duke mos parë as majtas as djathtas, që kjo është minimalja që mund të bësh për sigurinë tënde në radhë të parë. Jo vetëm kaq, po edhe me kufje në vesh, që eliminon dëgjimin e buris, zhurmës së makinës, automjetit që mund të kalojë. Do të bëj vetëm një rregullim të vogël, shumë bukur e thotë, kështu ndodh realisht, po unë personalisht jam kundër kësaj. Unë mendoj që këtë punë duhet ta bëj arsimi, shkolla vetë. Pse do të shpun ka policia që shkon u mëson të rive si duhet ecin në rrugë. Ndërkohë t'ju mësoj mësuesi i shkollës. Jo, por ndoshta për diçka më tepër informacion. Është një partneritet me dy ministrive. Fushata sensibilizuese t'i bëj. Kurse ne duhet ta fusim në programin e detyruar shkollor, siç e kanë futur të gjithë vendet e Europës. Tregoj një element. Më kanë ardhur dy fëmijë të mëdhajt nga Italia që është emigrant. Asnjëri nga ata nuk e kalon, njëri është 8 vjeç, njëri është 11 vjeç. Nuk e kalon kurrë semaforin pa e kontrolluar se është i shil një edhe pa parë që janë ndaluar mjetet. Në absolute. Sepse më thot xhaxhi na e ka mësuar që në kopësht. Nuk duhet kaluar. Ato shqiptarë janë, fëmijët tanë janë. E kanë marrë shkollën aty, kanë mësuar, tu në shkollën tonë së mësohet. Pse? Pra ne duhet tani programet mësimore t'i përputhim me problemet që nxjerr jeta, koha. Nëse para 90-s ne nuk kishim këtë problem, kishim probleme tjera, tani kishim problem shumë i madh, është problemi i përditshëm. Prandaj në shkollë, në arsim duhet të futet edukata rrugore si pjesë e edukatës qytetare të detyrueshme. Unë këtë mendoj. Dhe një pyetje për ta mbyllur për të dy, që do të jetë e njëjtë për të dy. Ne kemi folur faktikisht tam të shkaqet, kush janë shkaqet që shkaktojnë më tepër aksidente, po tani një përmbledhje për ta eliminuar paksa këtë dramë shoqërore, çfarë mund të bëjmë? Kush do të ishte zgjidhja e vetme ndoshta edhe për ta eliminuar në zero, ndoshta jo, po që... Po, unë e them edhe në herën tjetër. Unë mendoj që duhet patjetër një strukturë e përgjithshme që organizative e shtetit të ngrihet për këtë. Pra ekspertëve më të mirë. Pra ekspertëve më të mirë. Mbledhen ekspertët më të mirë dhe të hartojnë një program. Po, një program. Të cilin ta merr ato shtetet dhe të kërkojnë ta zbatojnë. Edhe programi të ketë 3-4 gjëra, jo shumë. E para një grup punoj për mënyrën se si do filloj edukata në shkollë, si do përmirësohet mësimdhënia në autoshkollë, ku përgatiten këmbësorë dhe të rinj. Një tjetër, si do të rregullohen rrugët, sinjalistika, sepse të gjitha nuk rregullohen do të gjitha, po sinjalistika kryesore rrugore. Të paktën ato që janë më të rrezikshme. Ku ka pjesë të rrezikshme. Si do të përmirësohet kontrolli teknik i mjeteve që njerëzit mos shkojnë të rinjë në radhë të japin nga 10.000 lekë. Po, ai është një tjetër shqetësim. Për të dalë, pra është një pikë tjetër. Çdo të bëhet me
trajnimin e trive për të mësuar si jepet ndihma e shpejtë në rast aksidenti. Të krijohen disa qendra ku të qëndrojnë ambulanca në rrugët kryesore që mund të japin ndihmën e shpejtë, më shpejt, dhe ajo që është shumë e rëndësishme është pasi ndodh një aksident. Ndodh aksidenti dhe është prish një barierë. Pas sa kohë është rregullohet? Lek 1 muaj, 2 muaj, pa u rregulluar. Pa, edhe pas aksidentit, duhet patjetër të mërmetohen gjërat, të rregullohen, të shkojnë në vendin e vet. Këto janë punë të thjeshta, por duhet një strukturë, duhet një organizim, duhet një institucion operativ i cili mund të bëhet edhe me specialist vullnetar. Dikur, Shqipëria ka pas sa kontroll rrugor vullnetar. Vullnetar. Edhe delin dhe kërkonin si bëdhen rrugët shoferët. E kishin pasion. I gjenë, po në gjithkund ka vullnetarizëm. Ne kemi heqë dorë dhe nga një lloj vullnetarizmi në ndihmë jetës njerëzve. Po ne kemi në Shqipëri pedagog shumë të zotë, po kemi edhe pensionistë shumë të aftë që kanë dhënë kontributa shumë të mëdha që janë personalitete në fushën. Mund të aktivizohen, të afrohen, të thirrën, të bëhet thirrje. Mund të merren si këshilltar. Pra, së gjëra shumë vjen zbatimi. Ne kemi një mentalitet ende pak, të më falësh, ndoshta kjo është jashtë teme pak. Ronald Reagan mori një këshilltar 72 vjeç. Dhe i thanë, qatë bërë 72 vjeç këshilltar? Nuk kisha më të vjetër, se po të ishte më i vjetër, edhe një më të vjetër dhe kësha gjetë. Çdo thot kjo. Njerëz që kanë përvojë në këtë fushë, që i kanë dhënë vendit, që kanë një personalitet, duhen afruar. Duhen ndihmuar, ato mund të mos jenë fizikisht, shumë po për të ndihmuar mendërisht, për të kontribuar, për një këshill. Këto duhet afrohen. Këto duhet afrohen. Kjo është mendimi. Sipas një bilanci marrë nga organizatat europiane, në Shqipëri numëron rreth 85 të vdekur në 100.000 mjete, çka do thotë që është një numër shumë i lartë. Prandaj për të ulur këtë numër dhe për të rritur sigurinë e drejtuesve të mjeteve, por edhe të gjithë personave që përdorin rrugën, besoj se duhet parë sistemin në kompleksitet, që tek individi, që është përdoruesi i rrugës, rruga vetë në strukturën e saj, sa siguri ofron, a është ajo e përcaktuar ku të ecë këmbësori, personi me biçikletë, automjeti, dhe në fund siguria e automjeteve, sepse shpeshherë dëgjojmë që ndodhin aksidente për shkak se nuk ka pasur një frenim, se është djegur motori, të paktën në këto muajt e verës, tani që po mendoja, këto mjetet që implementojnë motora me gaz, kanë pasur shumë defekte të cilët kanë shkaktuar dhe persona të lënduar. Çka do të thotë që jeta e personit e njeriut në rrugët e Shqipërisë është rrezikuar nga shumë faktor. Kemi aksident mjet këmbësor, mjet që del nga rruga, mjet që ka një rrugë pa bariera, një rrugë pa ndriçim. Pra, çdo jetë e humbur në rrugët e Shqipërisë duhet të jetë një reflektim, që ai aksident të mos pasohet nga të tjerë, sepse mjafton të ecësh në rrugë në cilin do qytet, shikon labidare të cilët të japi një reflektim të thuar që ai po pasohet nga një labidar tjetër, nga një labidar tjetër, nga një jetë tjetër e humbur, dhe ajo rrugë përsëri është në ato kushte. Që jo gjithmonë është drejtuesi i mjetit fajtor, ndonjëherë është rruga fajtore, ndonjëherë është mjeti fajtor. Dhe këta fajtor nuk duhet të sjellin më jetë të tjera të humbura. Duhet që të shmangin këto çdo jetë e humbur në rrugë, duhet jetë një reflektim, që këto të mos përsëriten më. Përsa kjo do jetë sistemi më ideal për të ulur aksidentet në rrugë. Faleminderit, unë falenderoj shumë që ishit sot prezent në emisionin Impact dhe që folët gjatë për sa i përket një shqetësimi të madh, do thoja unë, siç është aksidentet në rrugë me një bilanc tragjik. Ne urojmë. Bilanc, lufte. Urojmë, falenderojmë për drejtimin e këtë dhe urojmë që pas kësaj bisedës tonë të mos ndodhin më humbi jete. Kjo është urimi që bëjmë. Veç kësaj ne i këshillojmë të gjithë qytetarët që drejtojnë mjet në rrugë, por edhe ata që qarkullojnë në rrugë të përpiqen maksimalisht
të zbatojnë rregullat. Po të zbatohen rregullat, jeta është e sigurt. Falenderoj edhe një herë shumë. Të nderuar televizionistë, ishim në emisionin Impact, folëm gjatë për aksidente rrugore, por jo vetëm, folëm dhe për aksidente detaret të ndodhura së fundmi në këtë stin të verës. Ne do të ndajemi këtu për të takuar sigurisht në emisione tjera, deri atëherë miru takofshim.